Nëse bojmë pak një dalem, do shta prej kohës para luftës edhe tash. E cekëm në biset para intervistës që Gjilani është njoft për mbjelljen edhe kultivimin e duhanit, ndërsa sot kjo industri thuaj se nuk ekziston në këtë komunë, ndërsa dikur është identifikuar me të, madje edhe ka pas shitje të mëdha. Që shë me ndoni e këtë ndryshimi që ndoshta me ardhë Gjilani prapë në të njëjtën pikë që me u njoft me këtë kulturë? Faleminderit shumë, unë jam edhe vetë, kam qenë, në familje ime ka qenë në kultivuese duhanit dhe di shumë mirë periudën e cila vërtet Gjilani është krenu me atë prodhim. Gjilani ka pas, industri, jo vetëm në kulturën në duhanit, po në kulturët e tjera, mirë po tani duhani vetëm mund me pasi si, me ditë që kemi pas një kulturë shumë interesante. Tash fabrika duhanit në Gjilan veç nuk ekziston, për shkak se aty tash veç është duke u ndërtuar, janë duke u ndërtuar ndërtesa. Tani, kjo u diskutu shumë herë dhe në edhe takimit të tjera dhe me fermer, po është vërtet është problem të rikthehet edhe në herë kultivimi i duhanit, sepse e para nuk kemi fabrike, dyta nuk kemi garancione që fermerët i bindë për shambull me pas një qëmim garantus, kështu që është shumë problem, është rikëthimi i kultivimi duhanit komunë në Gjilanit.